Dhe qohin në curin. Dika anë këtej së është dhjeve kështu. Ja e para. E para ka ushqim, mjallë, dhe ka mosh mirë, shri. Ka dhe gogja peshë. Ka punua kacja. Shri këto, këtë kara ka mosh më mirë. Ka rrit edhe këta. Bardhimi të regoj që ka pas ushqim. Ta e venjë këto që punë më rahatë. Arthena. Një pjellje. Që si e ka mush. Tepsi. Të ras bredhi. Dy. Ka di dyjt, shive, pa bështiqe. Tre. S'po i ndjerë si i bëse janë kanë dhe peshe, nësë shumë bërë. Katër. Katër kornisa dhe të ashe i lartë pjerë. Pes. Shive. Aty e mush është një, aty e bulosë. Ata e sam 5 lartë. Pjellë. Gja, që e ka vezë, komplet vezë. Ata zikë më sjetë në mërëndërë e shakëta. Së ndalu gjo. Ata e gjashtë. Që ka pesh që duhet me mjallë do pa. Duhet që lëqe mjallë? Pra ishim 6 korniza pjellje, kati dyrt. Pa që se ka dalë se duhet s'ka zbrit më poshtë. Edhe korniz në rega punu. Që do të alenë për të fu poshtë, ta hiqë. Ska fu bejlje. Atëherë këte ka lënë poshtë për pak në rrugë kornizat se nëse vim tu. Në që po shimë dhe njallë. Pak, nuk ka shumë mërkes. Mi. A dhe të shpigu njërë të në vëndë. Fa dronë. Ika të më dhe, të fa dhe zore. Ashtë. Jënë të i kujë vetë. Të duhet më dhe, të duhet më. Ate e vejmë të dushimi që që këtu. E para, kjo ka rrë gja pesh, përse vullës, pa të ishte vullës. E këshim rrëgullu. Shofi në katin poshtë. Ashtë si kena bo video kër kemi bo katë në dytë se nuk në dilë dhe ko. Sot është pak më herë, puna së të gjerë. Në filmë është një, takë kësë këtë dilën të balën. Në të bihije për ndër. Gaj dhe kësaj. Që s'ka jo. Kjede më shkullore. Pa kushim. Si ka një zë ljohë më shpaq. Ka më shëti së poshtë. Ja, s'ka jo. Ta ka lupit krit piloria lërtë. A, tjere. Në bësha jo. Pa një zare, e edhe të pjellë e vodet, nuk ka që pjellë tjetë në. Që mjera me gjithë për e tre është në mesbëjt po është. Se, për bëshatisën ta.
një këtu poshtë. Konsiderohet kornizë e moshme me pjerë. Pa pashtis nuk është 100%. Ja, tu ka hupi edhe tërejtën përte ka mështë. Ka të zikë bëtërejtë që është poshtë, s'ka mështë. E dalojnë ata mërë në pjerë? Ishtë. E dalojnë, vedëm vezë duken. Qivet, afro e kam. Qëse fokusën këtu. Ka pjellë të reja. Se dje dalojnë. Zërë shëfë më syrë. Ike barë dhërëmë. Ja, që di bjerë drita mërënë. Parë zikë me tre shash poshtë. Atëherë ishte një konsiderumat e parën, kjo dy. Në pjellë generatore. Sa i ka hudhë, sa i ka fillu t'i zbardhë me qunësh. Edhe kjo me pjellë është komplet e veja, larë. Atëherë tre këtu poshtë, ja. Shive, plet e kam është një uka dalë veta. Dhe me pasën e sa më dreqa këto. Atëherë, bon tre, e gjasht, lëpë. Non, të kërë një gjithë pjellë. Kjo... Ka vesjo... Një dalore dhe njëve... Qo ndërë harë tjetë? Po, komplet në vesjo. Sa ka fillu të bëjmë qëmështë. Shqivirë me zdurit me të e shësë se ka bëjmë. E shërë. Ka avull po lene dhe ka bu. Atëherë 4, 6 dhe 10. 10 kërë një zafirë. Darë, gullosi, të më thonë generatë, plëtë të kërvizër e generatë. Subhanallah. Një mërët me këte? Pa. Një mërët për një zapire, këtë që është me të apretë me një dhe tjetë në shqipë. A për shdo video më apër marru? Ja, për shdo. Në marru kjo. Kjo është me polen pak një aldrë dhe qak. Një. Këta është ti. Në them të aluem në ca dit. Dhe të rrimër dhe veshe lërë se ajo. Po që së lërë, me qenë se ka pjellë në dy katë. Edhe është top fare. Me një më pjellë, jemi në dorë parë. Dhejmë 14 kanë shkuve. Po, kjo s'ka sa shkuve 14. Në në rrë, po ka së dhejmë njëse. Kishë edhe më dy kërdi dhe tjera në pak. Mate. Tejë një. Në shtyve një, si u gusurë.
sikurinë që vjetë që është, dhe në zjerë lërë. Dhe në zjerë lërë dhe të importë të të barë, u kujla më dhe në dhe në të. Kështë nuk është me a bia, dhe me që të gjoshë.